Këtë gjë vërtet që ju të dy keni më shumë kimi se sa Se sa kush? Përkatëse në. Po? Jo, unë. Jo, këto se pranoj, valla, se me kërë e kisha pranu, po nuk është, e respektoj shumë, e respektoj shumë si djalë, kalojmë shumë mirë, bashkë bëjmë biseda shumë të bukra, po është thjesht një shoqni edhe nuk du me bo asnjënin m'u ndi xheloza në diçka tjetër, mi bo m'u ndi keq. Unë, në qoftë se komunikohet ajo pjesë me mu, unë jam edhe në gjendje mos me folë mu me ta. Se mu, ma shumë vlerë ka që shnijen këto se këta. Në po fakt, në këto momente, do doja më shumë dëgjoja Tonin. Siç e thash edhe më herët, unë për me shoh si motër të vogël, besoj që unë masi kam 16 vjetë para Elit, edhe për me po më vjen pak marre me folë se e kam edhe si për detyrë, unë me marrë përgjegjësi këto sikur motër të vogël, edhe nuk besoj që dhe në video që konfirmon që unë kam flirt me ta ose kjo ka flirt me mu. Unë thash kimi, nuk thash flirt. Kimi, okej. Tash tipo edhe kimia mund të pas se na shkon muhabeti, edhe e kalojmë kohën se e kemi edhe për detyrë kuzhinën bashkë, kështu që na lidh diçka, po s'do të thotë që është vetëm kimia, Se edhe puna edhe këtë. Po edhe me ty kam njëjtë. Ti po, kjo s'vjen gati kurrë. Po. Po, unë kam kimi me gjithë, eksakt. Po, edhe Bia që, edhe Bia që ka shprehur në atë formë për Elionën, mendoj që diçka mund të ketë ndjerë, se pikërisht për Elionën. Unë e besoj që është keqkuptim edhe nuk është për më diskutim. E kuptoj. Për mu, po, që ka rëndësi është që flirtimi ose të bëri dashuri mos të ketë etiketë. Kjo më pengon. Do të thotë nëse dy të ri flirtojnë brenda disa hapësirave të caktume, nuk duhet të ketë etiketë, se nuk ka etiketë flirtimi. Ato etiketat Jo, vendosen etiketat vendosen për ngjarje tjera, të cilat e kalojnë flirtimin, të cilat janë kalojnë te tradhtia, te gjëra tjera ma personale. Andaj më pengon që edhe pak a shumë po ndodh mes femrave dhe nuk do të doja, nuk do të doja. Ne jemi në një shoqëri ku kemi luftu shumë për me ngrit femrën në këtë nivel çfarë e kemi sot dhe nuk do të doja që të etiketohen nga njëra tjetra për gjëra të cilat janë shumë, shumë bazike, organike, emocionale, njerëzore, janë humane. Me të pëlqy dikush dhe me dash diçka, s'di a ka sen ma të bukur në këtë botë. Edhe nuk është krim. As pak, as nuk është asnjë lloj etikete. Mirë. Bia, ti aty e the, po nuk e di nëse ja ke, ja ke thënë edhe Tonit, se je e dashuruar në të. Ledi, të Toni këse enamorata? Jo, bëj shaka shumë me Dolce. Unë harrova këtë konversata, këtë part of the conversation, po.